Komunikacioni në Prishtinë vazhdimisht është i rënduar. E për të zgjidhur këtë situatë, kryetari i kryeqytetit Përparim Rama ka bërë testime të përsëritshme për të liruar trafikun. Njëra prej zgjidhjeve që u pasi alternativ është edhe lëvizja me bicikleta inteligjente. Ditë më parë, Komuna e Prishtinës ka hapur tender në vlerë 500.000 euro për blerjen e 100 sosh. Në një përgjigje elektronike, drejtori i shërbimeve publike Ilirik Musliu ka treguar detaje rreth projektit. Do të blien prafërsisht 100 copë me kyçe elektronike inteligjente, që do të mundëson sigurimin e bicikletës, pranë ose jashtë stacionit, alarmin e sigurisë, pozicionimin e saj nëpërmjet komunikimit GPS, zhbllokimin dhe kyçe nëpërmjet aplikacionit mobil, terminalit dhe kartelës së përdoruesit. Do të ndërtohen 10 stacione për këto bicikleta, derisa pagesa për marrjen me qira nuk është caktuar ende, ndërkohë që do të shqyrtohet edhe kostoja për një orë apo një ditë. Në anën tjetër, kjo po kritikohet nga njohësi i komunikacionit Bekim Ahmeti. Sipas tij, kostoja për blerjen e tyre është shumë e lartë, përderisa si problem e sheh edhe mungesën e hapësirës për lëvizje. Hapësirë Prishtina nuk ka për bicikleta mjaftueshëm, edhe aty ku ka pas mundësi u ka marrë pjesë e rrugës prej automobilave dhe është mundu që të krijohet një shteg për biciklista. 500.000 euro për 100 bicikleta, që praktikisht i bie 5.000 euro një biciklet. Nuk po di çfarë biciklete mund të më çan kjo. Edhe qytetarët po e konsiderojnë hapësirën si të pamjaftueshme për lëvizje me bicikleta. Për mendimin tëm po, ne kam pasion bicikletën, por nuk ka hapësirë shumë, por kisha pas dëshirë që me pas pak hapësirë për bicikleta. Hapësirë të mjaftueshme në Prishtinë nuk ka për lëvizje me bicikleta. Realisht shihet edhe me makina që është një guzhë më e madhe, kolonë e madhe. Tenderi është paraqarë të jetë i hapur për aplikuesit deri më 25 prill të vitit 2023.